Të pak të një orë duhet të presin qytetarët shkodranë në stacionet e autobuzit në Shkodër. Problematikat me të cilat po përballet shërbimi i transportit publik prej gati 2 vitesh janë bërë të ditura edhe nga administratorët, por qytetarët shkodranë kërkon një shërbim më dinjitos dhe ta nisin vitin e ri pa problemet e vjetra të transportit. Qytetarët shkodranë vijojnë të presin më orë të tëra në stacionet e autobuzve. Një situatë e tillë bëhet edhe më e vështirë gjatë stinës së dimrit, sidomos për të moshuarit të cilët janë të detyruar të presin, pavarësisht të ftohtit apo rreshjeve të shiut. Sipas qytetarëve, një problem i tillë nuk do të marrë zgjidhje asnjëherë, pasi prej kohësh e kanë ngritur si shqetësim reduktimin e numrit të autobuzve, por nuk është bërë asgjë për ta zgjidhur. Ata pranojnë edhe të paguajnë pak më shtrenjtë biletën, vetëm që shërbimi të përmirësohet. Stacionet e autobusit në Shkodër për momentin tëm, po nuk e kryptonin, nuk është zgjidhur problemi. Turren edhe me kaj orë, me kaj orë e gjysmë me pritni. Me prit një autobus për me kry punë të ujo. Ka njëherë ka raste që rrin një orë për me shku në stacion ku të me shkuti, në vend ku të me shkuti. Bahan, ashtë e pa drejtë. Shumë, me orë bile. Trafiki po, kujdesi shoferit po. Dy, ashtë ato mjetë se përballojnë. Me kaj orë, me kenë moshë për shorbonët, për përgjësit për tonë, për më. Ultimi me autobus është e vetmja mundësi transporti për shumicën prej tyre. Qytetarët kërkojnë që bashkia dhe transporti urban Shkodër të marrë parasysh kërkesat e tyre. Njerëzit kanë nevojë, kanë nevojë spitale, kanë nevojë njerëz smur që shkojnë më vizitu në poliklinika, në përvene, është e pa drejtë. Tarifa nuk ka problem. Fundram, tarifa nuk ka problem, aq, veç sa të jenë në dispozicion të njerëzve. Shkodër është e madhe, pra ne duhet me vunë urban tjetër, me dy, ku përballohen. Vazhdimisht në qytetin e Shkodrës, transporti publik ka probleme, pavarësisht kërkesave të qytetarve, duket se viti i ri ka nisur me problemet e vitit të shkuar.